Domethonë... Cana i s'po pajtohet asese në këtë... Kështu që ki, ajo, që kjo he ka gjetë. Ndëgjo, Nexh, më fal që, më fal që po të ndërprej. Jo, jo, s'ka problem. Unë e menoj që nëse PDK-ja don me bo me bo një koalicion Vetëvendosja me PDK-në, këta edhe ishin mësu me punu, se janë shumë të padijshëm. Këta ishin mësu edhe kishin kriju një farë ndjenje kështu çka është institucioni, ishin bo ma të përgjegjshëm. Edhe thjesht, bile bile është mirë nëse e bojnë një koalicion me PDK-në. Këta të VV-së me i lon veç zavendësministra, thjesht veç ne t'i shohin këta të PDK-së qysh punohet. Shiko që ata që kanë mësum për me punu, e që kanë punu, që kanë punu mirë e marë, për shembull, të e kanë largu prej qeverisë, për shembull. Këta veç një problem e kanë Kush ka punu ma mirë, ma mirë, ma marë. A do të merrte mësim edhe PDK-ja? Edhe populista, O, ndëgjo. edhe nuk kanë mujt me mashtru sikur ky që ka punu, për shembull, VV-ja ka punu me vite tana për me ndërtu perceptim. Që paramendo ne që t'i shkonën Albin Kurti, jo, jo, veç pak. T'i shkon Albin Kurti, kryetari i LDK-s ose i PDK-s, t'i kish pas partitë me trashëgimitë që i ka PDK-ja dhe LDK-ja, shtetformim, shtetndërtim, etablim i Kosovës në organizata ndërkombëtare, krejt çka shofum sot në këtë Kosovë, infrastrukturë, është bo prej tyne, po rrafsh e barabar, Albin Kurti qysh di me bo opozitarizëm, kurrë prej pushtetit s'ish ra, po problemi është që ky s'din, ky ky me qeverisë nuk din, ata që i ka për afër vetit edhe vetë e ke thonë në qët studio, merr njonin mshoj tjetrit. Po, po. Edhe kemi ra në qët derexhe ku kemi ra. Jo, Tashti ku a një problem, Nexh, veç ta përfund, pe përfundoj minuti i fundit. Problemi është që këta njerëzit që janë të padijshëm, këta e kanë problem m'i afru afër vetit do njerëz që janë pak më të dijshëm. Edhe Albin Kurti e ka qat problem. Për shkak se s'un del s'i sheh mo kërkush. Edhe na jemi sot Pasojë e paditunisë tyne, përpos papërgjegjësisë po se po, po, edhe moskompetencës tyne. Jo, është është një shembull, domethënë unë nuk e di një njeri që ka punu ma shumë, ma marë, ma mençëm qeverinë Kurti se sa Arbër Vokrri. Okej. Zavendësministër ka qenë ai. Pse s'e ka bo ministër? Po, le që s'e ka bo ministër, po ka hjek edhe prej zavendësministër. A po bje tashti në ato që e thash unë, që ky i ka mërzi jo. ata që janë ma të mençëm. Meqë përmende Arbër Vokrrin e ka çështjen tek veriu. Po, jo, po, po sigurisht që te veriu, sepse, shiko, ai suksesi i veriut e dedikohet në masën të madhe.